Për mu, nëse analizoj vetëm të tashmën, është jashtëzakonisht për të çuditë reagimi i Serbisë në aktivitetin e policisë kundër kriminalëve ordinarë. Mos harrojmë faktin se shumica e kriminalëve në këtë grup kriminal janë shqiptarë. Shumica të arrestuarve janë shqiptarë, shumica e të kërkuarve janë shqiptarë. Prokuroria ishte serbe, gjykatësia ishte serbe, njësia reagimit shpejt e Mitrovicës Veriut që është shumica absolute serb kanë qenë të përfshim në aksion. Prandaj edhe nuk do duhej të pritej një reagim i këtilli Serbisë. Por, unë thash, nëse qofse analizon në të tashmën, ky reagim në kohë na kujton fundin e viteve 80, fillimin e viteve 90, kur propaganda serbe smusi tash, pa asnjë substancë, ngriste pluhur, ndërtonte kauza të rrejshme, në mënyrë që me arsyetu veprimet e saj. Ishte një përkujtim i asoj kohe, që ne, mosha e mesme dhe ma e vjetër, e dim shumë mirë. E kemi jetu, se të të poplin kurën tonë, edhe prandaj, në të tashmen ishte për të çuditur, nga përvoja, ne kuptonim se me këtë Serbi, realisht nuk është për të çudit, po sa që është kur kemi parasysh faktin se është e njëta Serbi. Në më thonë, nëse flasim për propagandë, Ministri Propagandës në kone me Lëshevici, Vucici ka qenë, dhe thotë, kemi një vazhdimësi të regjimit me Lëshevicit, edhe këta e ata në fare nuk pe fshehin tashma, po lafdrojnë Miloševićin, në rastin më të keq për ta e kritikojnë Miloševićin për më sukses, po jo për atë se ishte kriminal, ishte përgjes për gjenocid edhe për katër luftra në rajon. Dhe prandaj nuk ishte ndoj befasi, tashmë ne jemi mësu me këtë loj qasje të Serbisë edhe normalisht që jemi të përgaditur mu për balë me te. Zoti Ministër, unë edhe kam një konfirmim për këta që po thani, sot e pa